Të ndëruar teleshikues, mirë se vini në emisionin Parrotlla, që si zakonisht transmetohet përmes valve të radio-televizionit Kosovës çdo të martë dhe me ritransmetim çdo të ajte ora 12:00. Në kuadrin e shumë emisioneve që gjatë këtij viti i kemi kushtuar njerëzve të cilët kanë qenë të kyçur direkt ose indirekt në luftën e fundit çlirimtare të Kosovës, sonte kemi ftuar një person shumë interesant, shpeshherë kontraverz në opinion, që njihet për pjesëmarrjen e tij në luftë, por edhe për bëmat e tij mbas luftës. Gazeta të ndryshme kanë disa muaj që kanë shkruar rreth këtij personazhi, edhe prokuroria ka marrë disa herë në pyetje këtë person, cilin ne sonte kemi ftuar në emision. Por për këndë bëhet fjalë, do të shifni dhe do të dëgjoni rrëfimin e tij ekskluziv në vazhdim. Është fjala për Naim Miftari. Naim, mirë se ke ardhë. Mirë se vjet. Faleminderit shumë që ke pranu, ke pas shumë ftesa, besoj, edhe prej televizioneve tjera. Po, shumë. Cila është arsyeja që ke vendosë të rrëfesh të emisioni Parrotlla? Po, jem nispi një parimit shumë qartë. Nëse Adem Jashari, komandon të legendarë dhe familja e Kosovës, ashtë të qëtën, Jashari, kam pasë besë në ty. Dhe para, ka qenë që ndja me e keqen Kosovë, e jo si sëtë. Nëse ata kam pasë besë me bisetu me ju, pëse me pasë të më besë. Dhe jem një spej një parimi që përbohat së të rambime në propinion. Dhe atë ka ndodhë ty para se ty më bisedë, se pikrisht më ke thonë që e brengën matë modhe e ke posë se shpesher gazetarët të kanë ndrëdhu intervistat? Gazetarët qëllëmisht, jo të gjithë, i ndrëdhojnë intervistat si pas nevoja politike. Në kërë më hingë në këtë farë me sele, nuk e më hi asë për më bo shërbim asë një krajt politikë, po asë një personit. Mirë, po vetëm me të reguju ato që është. Mirë, do këthejme të kjo temë, po fillemisht ju keni jetu në Gjermani. Unë nga viti 1990 nuk kam jetu në Kosovë, dhe 1992 kam frekuentu në Kroaci. Ushtimet ushtarake, kërë kanë qenë djemëve të Kosovës, kam pas ftesë më shku, për kam qenë i angazhum në Kroaci. Kam shku në Gjermani dhe kam lyp azil politik në atë ko. Në cilën qytet? Në Minhen. Minhen, oke. Dhe azili politik në fillim nuk më ka prënu, për mas një kërë më ka prënu, sepse ka pos argumente sa dush që jam i njekëm politik. Më pas një jetë mirë. Edhe kur vendose me u këthy në Kosovë edhe me kanë një këthy? Unë jam këthy veti 18-ti, ka qenë një dhe djemë shumë të fortë, kam pasë me konë me grupë me femi vadrosin kërë këtë, me gjevën. Mirë për në atë kohë, sigurimi ishte të njërë dhe ma më bënë dheja, Gjermane më kanal, më kanal 2 ditë, në bisedë informative, rrëth fundin Velin Dathret, pasi që kam qenë edhe si pjestari fundin Velin Dathret. Në atë kohë, sa kam qenë me femin dhe ma në kontakte, ne kem pas kontaktu një firmë që bëjë këshitje një projektile antitankë të prodhimit Gjermanë dhe Francesë. Dëmonë gjardhe me 40% e kanë produksionin. Ajë sistem të thirë Milan dhe është me katë që ajë sistem raketur antitakes nuk u përdur në Kosovë, sepse nuk ka kushtu atë shtrejt. Mirë po, atë firmë kërë këna qenë, kam qenë në dhe femija, aja firma në dëmonë ka bo incizimin tërë, se është firme teknologjistë rapë, të lartë, dhe ko mas ko mje po femija shkaj një grupë maherët, mu më ndalen, tani më ka shtu i përja 30 dit, një mujt dit. Mirë, me cëllën datë ke hynë Kosovë dhe me kanë ke hynë? Kë mërë në dorës, në dorës në ka pritë Besim Ola, Morizi, im të ku me Azim Sylën, kam nejtë në Tiranë dikën nga 10 dit, në shtatë të shukës, në atë ditë e kom të ku edhe Ahmet Krasnisin, pas e kam edhe vendas. Kam të ndu kështë, paka shumë e gjithë një gjukë përbashtë, që më lëftu zubashko, mësë më bënë ndamje. E kom po që është e kote e punë. Atëherë, në fillim të majtë, me Azim Sylën,
edhe Aki Drenitën, në kanë transferu dhe në kanë putë dhe në kofi. Dhe në pejë kofinët, e në hi në rahavet, dhe më ndrenat të rahavetit, me Mahirin, me Plasinqin, dhe me Gjermanin në atëku. Ata të në pejë atyut në kanë qurë në Likovët. Ki fjallën Gjermanin që tash është në Burg? Me Mustecin, një djallë i kjeshëm, një djallë që ka orë për Gjermanije, po shkak se sa kom nejtë aty atë dy ditë, zakonisht këna përdur gjuhët Gjermanin, kështë, dhe se në Radeli dhe se ata në kanë dërgu në Likovët, shta përzeshëm, unë e kom pas një letër, dhe mon, sekrete, që më kallë Nazem Syla, me jepë sultanit edhe dheqët, regjët. Recep Selimit. Po. Po. Unë atë letër, dhe më honë e komorë, më kanë thonë që nëse bindur të armikut he, ose djege, i kom thonë për me homër është njësaj se nëse në mjusën atë në nëzirën edhe për i barkët, kështë që e kom quatë letër, kom nejtë në Likovës ja 20 ditë, kom nejtë në shta përzeshëm, kam qenë i knoqën shumë, se kom po është tri ndryshme, mirë po kërë kom po është të vendit tim, dhe mund ka qenë koha periudhe ma e lumë të një temë. Unë i kom pasë 2.000, grune dhe 2.000 kom lonë në Gjermani, dhe marë me japë një kontribut për shtetin, për poplën temë. Prej Likovqët pastaj të kanë transferu në zonën e Shalës, po, është kështu apo? Po, në Zhilivut, të Mensuri, në Sur Kosume. Një kohë kam qenë si oficer, po pa portofol, të më hanë pa Po i caktum, mirë po në atë kohë së ka pas luftime në përdrenice, ku të qoftë, ka morë pjesë. Disë hargjëm zatit me femim, se edhe femija të mund ka po manevra levise. Edhe kjo ka vazhdu dej me 22 shtatorë. 22 shtatorë, në ka në rasërën, do fënëziv shtatorit, kanë qenë 22, 23 dhe 24 shtatorit. Edhe kam përdur arsenal në mahon. Jo të prumë, për shumë të prumë. Forësat i në konë pa barabarta, arma në të tankë nuk kemë pas. Mirë po një fshatë ku kam brojt pozicionin në nuk uro në dorë sërbë. Asë në ofenzirë shtatuat, asë nuk uro gjatë tonë luftës. Në ditën e dytë, në mahon me 23 shtatuat, nuk jam shumë i sigurt, ose mund të më konë edhe 22-të. Ka në 12 ora më kanë lëngu në Radeli dhe që femijin e kam vrarë. Që ka qenë humbja me e madhe për mu, e u që kësë që ka posë dhe tuktes. Po, femijva është vrarë me 22 shtatorë. Po. Femijva dhe gjeva, zbashku me disa bashkë luftarë të tyne. Mirë, përfundoj periudha e luftes. Po. U kryun institucionet e përkoshme, qeveria përkoshme. Po. Ju, ku a angazhut në bas luftës? Në cilin pozicion këni pasë në bas luftës? Unë e pej janorit, natën unë, kam qenë e prori këndër zbëllimit, zonë Sholës, edhe aj pozicion më kanë zonë edhe me orden e këforit, francez, në Mitrovicë. Jam dërra ta tre ushtarë të parë, që kanë hyrë në Mitrovicë, unë amë thonë lirësht pa urdhën stafojt përzeshën, sepse urdhë ka qenë më nërë në shkollë të Vaganises, na tre persona, njëri për në mënisi për në branshme, njëri nuk e di ku asët, po s'ku du mi e përmena në përshkak nëse do në full vetë, është komandant brigodë, edhe kem hyrë në vendosë në Tavnik. Ka qenë shumë diskutabile kjo, pëse në Tavnik, pëse manene, mirë po gjendja ka qenë një atë sisoj. Për momente që ka hi këfori, dytyra em ka qenë kryeshef, i kundër zbulimit për zonë 4, brigoda 142, i kam dokumentacionin. Dhe mund kje ka vli dhe në mars 2000. Në regullë. Këto agencionet e kundër zbulimit kanë qenë gjithmonë kodër të brigadave, është kështu apo ja? Brigadave dhe të zonave. edhe të zonave. Oh. Po, pytja ime ishte mbas luftës, mbas luftës. Oh. E vazhdoj kjo shërbim që t'ishtë në kodër të UQK-s, pastaj të TMK-s? Ka vazhdu një pjesë, se transformimi marvesha kënë adhet, personalisht për mu ka qenë shumë edhe nëshme, dhe së da së edhi të nëzhej që ka qenë një tradhëtin dhe ushtarëve të UQK-s.
sepse kanë ndonë, shumica ushtarë kanë mjetë rrugë. Mirë po erë që ushtarë bëjtë përfundimi, kur pas lukte, dëmonë, gjersa u hikë fori, ka vazhdu, dëmonë, ligjë i luktes, pasi ka hikë fori, atëherë, gjerat kanë ndryshu. Gjersa u bëjtë transformimin që kësë, kam qenë pjesë e o që kësë, e kundër zbulimi, kur ka hi, dëmonë, ligjë i të më kësë, dhe në mars, 2000, kam qenë pjesë e të më kësë, e kundër zbulimi, të gjithë dyshë. Kanë e këni posë shef? Shefra, në fillëm, u bo transformimi, do erë në shtapër i dheshëm, do një shok që jemi, që ka qenë shefi jemi, u në bëtë tragikisht. Edhe shefi këna posë këtë, ta shumë këtu e temi, po kodrëm jemi. Fadili kodrëm? Fadili, po, Fadili. Ka qenë. Unë, është e vërtit që nuk e këm taku Fadilin kodrëm kërë, mirë po në shtapër i dheshëm kanë qenë bezeda. Edhe me shërbime të huja kam qenë bisita kështu, me të sa shërbime të huja. Mirë, vetëm për më interesan kjo qështja e angazhimet në ZKZ, në shërbim kundër zbulimin kodër të MK-së. Po, ja shëshur të G2-shi. G2-shi, që ka qenë shef Fadil Kodra. E nuk do thot që njerëzit mëra në shërbime rolli takojnë shefat. Po, personalisht, ti cilin e ke posë e prurë? E prurë jëtë kush ka qenë? E prurë ka qenë Fërkja Liu, gjërësa u mytë. Kur u mytë, tani ka qenë pak ma konfuzion, sepse tani këmë të ku edhe dy struktura atjere. Këmë të ku Ministrisë punë në branqme, mirë për dhe shërbimet informative të Kosovës. Sepse tash po bëhet luft, ka qenë e joni, s'ka qenë e joni. Unë e atëherë këmë logaritë, edhe logaritë edhe sëtë. Privilegje jemi, me e madhe një jetë që është ka qenë me konë ushtori ushtrisë njëmëtarët Kosovës. A këmë punu me Këtëri Veselin, a me Recep Selimin, a me Agim Qekin, unë e në qejë që gjitha dëmonë qëllimet kanë qenë të njëta. Mirë, e kur të nalëme të puna e shërbimeve, kur kemi full bashkaresht para se me fillu intervisten, më ke thonë që kjo do të flasësh pak edhe për policinë sekrete, që ka posë një polici sekrete edhe Recep Selimi. A është të vërtet kjo? Jo, une për hërpar, i kom një dë njerëzë që e përmenin këtë policinë sekrete, kam posë qindra takime me shërbimet informative përëndimore, edhe ato ndër shërbimet ma të fortë të mbët, kur kush nuk ma ka thonë një zotë tjilë. Une vetëm dë njerëzë Shqiptar, i kumë një që kam përmenë që Recep Selimi, ka posë shërbim sekret. Njoni ka qenë Batën Haxhiu. Batën Haxhiu? Po, ishë koordinatori i këtë në heshet para luftës, aty në beseda mes i vitës Stanishqisit, kryeshefit të UDB-së Serbisë, edhe politiqarëve të Kosovës të asaj kohë, edhe Latif Gashin. Mirë po Latif Gashin, shumë kërë shumë kanë thonë që të ka thonë që i e polit sekret, mirë po Latif Gashi e thëtë me rrëtla, nuk thëtë që ndaj meftari ka qenë pjestari shërbimit sekret. O thëtë, policia sekret e Recep Selimit nuk ka qenë pjesë e Shqipë. A ke qenë të pjesë e policisë të Recep Selimit, që Recep Selimit ka qenë minister i branqëve mas luftës? O nësë qysh kam qenë pjesë e policisë të Recep Selimit, kam qenë pjesë edhe shërbimit informative. Kur si këmë do atë, sepse qëllimi ka qenë njëtë. Vetëm, Naim, jem të full për një diçka shumë të ndishme, që edhe juridikisht do të me qenë shumë të sakt. E di. Tjetër ashtë me enditi vetën pjesët cilit shërbim ke qenë, për shambull, sikur po e morrim të puna e Serbëve. Serbë të ndinë vetën gjithmon të kërcnun në Kosova, mirë për nuk janë të kërcnun. E di. Tani, tjetër muhabet ashtë, ti me ndi vetën, e tjetër ashtë me qenë. Që se ke qenë, për shambull, pjestori policisë të Kosovës, se ka qenë Ministria Branqëve... Ja, kam qenë edhe pjestori policisë Kosovës. Mirë, vetëm, te puna e shikut, për shambull, ke qenë i regrutum, apo ke qenë vetëm e ke ndi vetën që e kodër i shikut? Jo, nuk e kam ndi vetën, sepse, kështu, përfundimi është mas lufte, kur kam posë të kemë e kadrinë, ka thonë që një pjesë e G2-shit, e ndërat a pjesë ka qenë edhe, ka derën qenë në shekë.
dhe intervenimi. Derën çelë kem poston, kushtojna me shpyrën te kadria. Ja, me shpyrën atë, sash, unë... Nëjse, edhe nuk u komorre, edhe nuk u komorre me kom pjesë e shërbimit kadria. Ka pos tendenza edhe me shtisi kadria në kam su kecë, personalisht, me mu ka pos raportet mirë. Nuk e di frikën pse koti. Mirë, po më intereson mënyra e rekrutimit, për shembull, nëse unë tash ty të pyes. Qysh e dëshmon ti se ke qenë pjesëtori i shikut? Me çka e dëshmon? Me punë që kena kry. Për shembull, ti marr ja dy shembull. Bastisja në drejtorinë e minierës Trepça, Mitrovic, që është bërë pas lukte, është bërë nga Bekim Haxhiu, e se të ikone, në e miftori, edhe shefse të gjëmberi. Nestit ka shkru shtypje, ditur, nuk e di që shtypje. Po shiku e bastisi, edhe një rast tjetër, mas 2-3 mujve, në ka thirë një pjestori shërbimet informativ të Kosovës, që jam një tina momentalisht nuk kom kujtohet, për e di, e kanë qenu, në ka thirë në kuvendin komunal në fushë Kosovë. Edhe kanë thonë që kanë një problem me një bedre poci. Ku që ndronë problemi? Ka unë problemi që ndronë se nuk pelejan me vendosë fotografi në Adem Jasharit, në zyret kuvendit komunal. Edhe pse kryetori kuvendit komunal ka qenë i QKK-s. Atëherë ne kem shku me shefset të zëmberin edhe me besedu me këtë person. Mirë po, ata dy historët e shërbimit informativ, që i drejt zbonë edhe besim të rëmkullin e se. Në prejten edhe pak në besë. Ne shku me bisedu me vetë në. Edhe ata kur shkujnë e morën në rejën. Dhe e binë zyrë, e binë trahën. Edhe kur e binë trahën, ja i shkon një djoli madhë, dikon 1,90 m, dikon një 110 kg, 120 kg. Edhe në ndoga që është sërbë. Edhe thash ku shokë, pa kjo është qaj personi si s'pëna lenë. Edhe ja nisëm me bisedu atër, rosh konflikt me vetë pjestorin e shërbimit informativ, që nga kështë thirë me një mu, që thash pëse me përdor dhunë dajtina. Tha po, këtë nuk dhe në ryshe. Thash ti, kur këtë me përdor dhunë, nuk këtë me në thirë neve heqë. Edhe gjatë bisedes tani, këta dy inspektorat, dhe mon pjestorët e shikut, që ishin kuvendit komunar, i largu nga zyrë, ato kështë qenë këtë diska një rast, jo për fotografi të Adem Jasharit, asë për fotografi të Ibrahim Rëgovës, po rast parimor. Mirë, e vetë arsyeja pse unë po du me e kjarcu këtë punë është se mos edhe ky person, edhe plot persona, ka pas qenë një kohë shumë modë. Për shembull, 50 vjet, një pjesë e modhe shqiptarve thuhet me lista se Udbaj ka pos dikon 53.000 bashkëpunëtorë në Kosovë. E di, ka bobe bëhëgjesh kanë shku. Por në regullë, po ka pas qenë modë të ne me thotë që isha të komandiri policisë, se kum harru shkrebzen dhe me këtë që jam jaran. Mos e një ta smundje ka qenë mas luftë që njerës që në lajmru si pjestarë të shqipët. Jo, pjestarë që për përmenion, dhe në 2008 kanë qenë pjestarë aktiv, dhe lenjonin e mojmë me në kështë shumë mirë, që është një ju në nëgjojnë si pianisë. Edhe sot punoj në aeroport. Pjestarë aktiv të kuj? I shërbimet e informatit Kosovës. Dhe në 2008 kanë ajë, i njëti person që në ka thirë me intervenu Kuvendit Komunal Fushë Kosovës. Për shembull për Bekim Haxhiun, po të besoj se dihet se ai ka dal vetëm i rive dhe ka treguar që ka qenë pjesëtor i shikut edhe e ka dëshmuar. Mirë, emrat është pak edhe numra, është problem edhe te numrat. Katërvesi li jep një numër për 92 pjesëtorëve. Të mund që kanë qenë 2008. Mirë po, unë mund të them lirisht që qindra pjesëtorë të shërbimit informativ të Kosovës kanë kalu e top mas të tope, për shumë, dikush ka punu 5 mujë, dikush 6 mujë, dikush 9 vjetë, dikush 2 vjetë. Mirë, vetëm problemi është një dalim shumë i malë të qenurit pjestari shikut, ku ju i keni morë, për shembull, a ke pos të pseudonim, a ke pos shifer, dhe tjetër është puna e informatorëve. Informatorës tjetër sen. Po së shërbimi më në përdor... Njëtën shifër sukur gjatë të kësë që ka qenë 031, përshka ka edhe numre telefonit ka qenë ashtu, ka qenë edhe radiolidha e atë i lojtë, për ka qenë edhe një të shifër ka qenë edhe në shërbimi informativë dhe nuk e ndi vetën shumë komodë,
që e thamë publikisht që urna të më në qëllim keqe, pas nga kadëria, pas nga reqa sa ka qenë njështë të punë, nashe në komarë. Punën që këmë bo rrëth kadërisht dhe shërbimin të informativ të Kosovës, shumë i ca të më 99% ka qenë lidhën me Mitrovicën, si të mësë me verimin, përshkak se janë njështë shumë i mirë, është Mitrovicës. Mirë, po më interesan dhe ju, si ty, si antori shërbimit informativ, e ke qenë do njëherë në zyrat qëndrore të shikut? Po. Kuj kanë posë zyrat? Të Grondi. Të Grondi. Një pjesë e kanë posë të Alianca. Ka qenë bëllë debat. E mirë, në zyre, për shumë, po. Në zyre në tonë, me kanë ke punu? Me ja, në kom punu në zyre. Të ke qenë teren? Në teren. Ato këmë thonë publikisht, është edhe dëmonë edhe të hujtë, dëmonë shërbi. A keni posë drejtë si pjestarë të shikot, përshamë bozë të regulores të branshme, me u prezentu të njerëzit, që jeni njerëzit të shikot? Mun është mu prezentu, mirë po, morja informatë dhe gjithë ka qenë në mjërë vullnetare. Ta është konë cindra njerëzit që jenë prezentu edhe në mënë shikot, edhe në mënë Ministrisë Punën Branshë, po edhe në mënë të shikës, në mënë gjithë të shikës, kërë në zonë cindra raste, që jenë paracit, kam përdur fort, dhe s'ka të posë... Pa qenë fare, asë në shek, asë në gjetë dëshë, asë kërgjë? Absolutikisht ju, pa posë lidhje kërgjë me... Edhe zakonisht, që ata njerëzë që jenë paracit, në atë kohë i kam punë mas mirë. Qarë faptimi, jenë pasuru? Jenë pasuru. Mirë, e... Tani, në qoftë se kalujmë të një diçka gjatë kohës, kur ju keni qenë, po thoni që kryesisht je marrë me veriu në Mitrovicës, ha? Po, vetëm. Atje ka të qenë, po, por në biseda tua edhe publike, po edhe bashkë që jemi taku kështu shumë herë, po. Sepse prapë po këthejmë ta e të zyrat e shikut, kam ujtë me hy gjithë kush, kam hy edhe une, kam thot publike. Po, e di që ke hi, po, ndryshe kene hi ju në shëna. Pse ndryshe? Na, qka, kemi hy me morë informata, me dhoj informata? Jo, jo më lemë se në përgjithësi gjithë kush e ka një detyrë të vete. Zakonisht, kësa e me hi unë atë, ka qenë në të mirë të Kosovës. Ka posherë, ka përqenë një rasë për shumë policia Kosovës, dej para dhëtë ditësh njënë nga ata policë të Kosovës, po është për qëllë si Peter Fejti, e kanë arrestu një grupë i 4 persona, me një Audi të letë. Personat kanë doshë me morë derivatet natës, dikën drejtëm Qaglavisës, me pare fatë, i kanë arrestu, dhe më në vend gjoret, përsonim ka fëtu mu, përshka që ka posë një uri që une dhe më në kam lidhjet direkte me Katër Veseli. Edhe më ka thonë që ta përsona a janë shikur. Une i ku morë atë të dhona, i ku morë atë lejet e që kam posë me vete, dy kam posë dhe më në libreza është të roke, mirë po, nuk kam posë që në pjestor shikur. Mirë po janë prezentu se bashkëmëtorit të Latif Gashit. Edhe ja kam që u Katër Veseli, edhe po letë që kam qenë. Edhe është një punë, dëmonë që nuk janë përshmanë në... Vetëm, njohja për shembol e kërë i kam ledzu deklaratat tua edhe një gazetës ditore që e këdo. E përmen një rast tu e kam taku Katër Veseli në Mitrovicë, kemi qenë bashkë me agenci, në restoran. Po. Vetëm, po një diçka pak po më tinglon punë amatoreske. Po, takimet në restoran, për shembull, me një qoftë me Bashkim Smokën ose Katër Veselin, po, tjetëra mu taku edhe me atë Jovica Stanishiqin, njerëz në restoran kanë mujtë rasisht mu taku. Po, dhe ose qëllimisht. Po, në restoran nuk takuat njerë ju bashkë qëllimisht, se takimet qëllimore mbojnë Brezovicë, për shembull, ose mbojnë në i farvillë sekrete, a? Po, është qështu? Po, di që shkonë. Pra, po këthejmë, diqysh mu personalisht, mu nuk ma mbush menë një njerin që se thëtë se une kam qenë nën komandën e filonit, pëse unë jëmë taku dikun në restoran, ose jëmë taku me Katër Veseli? Jo, nuk është qëllimi në restoran, takimi ka qenë spontan, këmë posë një drejshë dhe më bashkë për nuse, kam qenë pjestartë e zilën të me kësë, aty ka orë kadëri, atë në kemë bisedu për qashtë e tëri. Se kam me të abon një pytje, për shemull, tash po kalujem të një pytje konkrete. Shërbimet që shëbojnë metodat, dhe me thonë metodat e punës,
O po, jem ka folën për kohën. Për kohën, mirë. Për kohën, 10-15 ditë më së lutë. Mirë, mu po më interesan. Ja, po e morëm shembullën, ju thoni se disa herë e keni morë në pytje i bush klëkuqë. Po. Njeriu që ka qenë... Jo i bushin, për këna morë shumë kanë. Nëjse tani për tjertë keme më kalëzu te. Por, ndera ata që keni morë në pytje, ka qenë i bush klëkuqë, Selim Brusha, që kanë qenë enciklopedi e shërbimit sekret serbë. Kemajnë Shaboni. Edhe ko plot që janë në gjithë ditën në për Prishtinë. Po, edhe kam punë ma mirë se unë e ti. Po, tani ma mirë se unë se kanë. Ma mirë se unë po. Po, nëjse, veç unë e mendoj që pushkatimi moral është ma eronë se me dëvrot dikush fizikisht. Por, tani, kur je nisë me shku me e morë në pytje i bush plëkuqin, mu me interesanë, përgaditja që shëbo, kush dha urdhër ty me shku me morë në pytje i bush klëkuqin, shambull? Kryshefi jam, dhe mon shoke i zyres, ka qenë Ferkeliu, është një njëri i shkollum, një adhëtar i pashës, që fatkesisht ka hupë jetën, sëtë asaj ditë e thamë njërë dëshim, mas vrasës i bushit, a i ka bu kontaktin i pari, i po tani kërë kërë në morë, i bushin, herën e parë. I Bushi ka gjybë garancian përmes një studenti nga Mitrovica, që nuk e lëndojmë, apo nuk e vrasëm, shkur të rësep. Edhe Ferkia kanë thonë që filan personi është i interesu me full me neve, përshka këni një uri si kësh Ferkia me këtë studentin e Mitrovicës. Edhe përshka këtë ditën e parë kërë morë I Bushi, Në shkurtër që përë s'kem ditë të s'ku me që, edhe kemë që një objekt privat, kemë që një shpjetë teme, se aty I këmë pasë asë më të përshtarë, të nëma të është mirë, edhe plus vetë kam qenë me përcijës e atë mirë, kam qenë një armatë e usën pejnë natës, statusë janë dhe në 2002-ën kanë qenë VEP, përshën më rrasit veçantë, natë, mundu me konfirmu të, natë e tim përshka ka qenë statusë janë është. Atëre ti po deli dhe agenti natës? Jo, janë tri shtete, dhe më honë, tri shtete në botë, që me gjithë qef, edhe kam kontakte, mirë po edhe, kur s'bjen në interes me shtetin të, ato janë Shërbimi Informativ Amerikan, Gjerman, sidomos Britanes, edhe kërko shtete. Mirë, e mërë ti Bushin edhe e qutë në shpinë tamë, po, edhe fillut me mërë në dytje. Ditën e parë ka qenë ma shumë si pytje provoku, se unë e këmë provoku ma shumë, Mirë për masë, kërë e kanë më këthy në atë natë, unë e të anë e këmë po që kërë ka shpinë kësit, kërës nuk e këmë ditë që I keshë 10 vjetë që s'kam qenë Kosovë, të më anishtë para fështë 10 vjetë, edhe këmë po që shpia I Bushit edhe shpia një holdës në nështemë, që është e statëzë, I kanë 20 metra dëllën. Si e këmë gjithrypë I Bushin, I më nalë të eja holda, e këmë vjetë qëfar personi është, edhe pse nivelli, dhe më një horisë asoj holdës, Mirë po më ka ndërësu që shusilë në rreth, sepse ueqit zakonisht nuk bojnë dome në rreth vetim, po në larkësi bojnë. Më ka thonë që është principel, tani nuk e kom provoku. Mirë po informacionit ka posë informacionit mira. Mirë, e... 4 ditë, 5 ditë ka zgatë informacionit. A 3-4 ure ka në morë në pytje. Ti më ke thonë që aju ka ofru shumë informacionit. Shumë informacionit edhe është me katë pëse u vrapë. Mirë, ajo është tjetër temë, po tani, prapë të lidhja e shërbimit, këtë informacion që ju e keni morë, ju thoni se keni CD të ndryshme, ka zerat të ndryshme, incizimet ndryshme, flitet për njerëz që e kanë shpionu Adem Jasharin, grupin e Adem Jasharit, është kështu apo ja? Këto informacione, krejtë kur të kam vetë ku janë, më këtë thonë që i kenë zirë jashtë Kosovës. Pytja ime është kjo, një njëri që ka qenë antarë një shërbimi informativ, a kishë gudzu me bo një veprim t'ilë? Pëse s'ja ke që krejtë të sa në kadri veselit? Nuk e kem që përshkak se kanë qenë ndishme, jem përmer në amrat në thaj, edhe një farmyre në shumicën e liderve që jem qenë gjendë mja falë familjen edhe antarë të familjes t'uen, na ka humë një loj, ka qenë një farë loj lohati. Se të mas me vdekin e Ferkis, Kur ka vdekë Ferkia? Nëse zgaboj 3 javë mas vdekës I bërë klëkoti. Për në cilin vetë?
2000... Jo, 99. Ha? 99. Po, të regom, adi pësa është datë interesante vdekja e Farkiut? Falë, me cilën datë? Fatkesia këndodhë me 99, 99. 90? Jo, 99. 99. Gjosh dhe gosht, është vrojë. I bushi me 17 okay. E kanë. De facto, në bozë të kësoj ti që po e thutash, e thuhet që prej vdekjes të Farkiut ti i ke shkput lidhjet me Kadri Veselin edhe Shikun, ose në mon nuk e pos besim të ta? Jo, veshëm të Kadria, se s'po du me hinë hak Kadris. Une Kadrin e këm njëftu personalisht se e kem kontakti i Bëshkëtor Hoqin. Nuk e këm njëftu se qka ka folje, pse kem arsye të una. Mirë, po nuk është rast dëmon Kadria. Mirë, vetëm prapë po kthehem, ju si antar i Shikut, në që se ke qenë antar i Shikut, ti me pas morë një informacion edhe për grunë tonë, edhe për nonën tonë, je kojnë detyru më mjaqu. Në atë ku, kër e ku morë i Bosh Kërkuqin, si kojnë detyru më japë informacion kërkujt heqë. Atërës pas ke qenë Shik? Jo, nga. Kër e morë i Bosh Kërkuqin, mos harë që G2-shi, i Ushqykës, ka qenë aktiv. E vërtet është, ka qenë edhe mas vrosjes të Ushqit. Ja, ka qenë aktiv edhe ka qenë me letra aktiv. Po mire, Fadil Kudrës ja ke dhoj informacionin, shefi tanë. Jo. Pse? Pse kanë qenë ndishme, shumë ndishme. Po që është ndishme, pikrisht për grupin e Fadilit e ke morë informacionin edhe për grupin e Adem Jashari. Po në folë edhe me Besim Romen, mas ju dolë për burgë, këmë thonë a je interesum për me i shku dhe në Skype, që shumë ndonë e me disë drënice. Ka thonë më mirë mështë më hinat, ato se mështë më ndërna një jemë. Po, më falë, ti si prapë po thamë si profesionist, po, si antori G2-shit po, ose i Shikut, po, pse me pytë Besim Romen, pse me pytë atë këte? Po, për shambull, unë si gazetar, që se merë me një temë hullumtuse, unë jam i detyrum me i raportu producentit temë, shefet temë. Po, e di, po, je ka harra një sanë. Unë kam qenë pjestori G2-shit, të shukës. Po. Kam qenë, dëmonë, bashkëpunëtor, shumë i ngushtë i Shërbimit Informativ të Kosovës, plus edhe pjestori Shërbimit Informativ, pjestori Ministrisë Punën Branshme. Po. Dëmonë, ke posë 3-4 funkcione. 3-4 funkcione i kom posë. Po. Edhe plus mas një kohet anë edhe policë sa kom punu, dëmonë të tyra për zbordhen e disa gjëra që ka ndodhë, se që aty në biseda, jo vesh me i bushin, po me personat kom si sërbi, që kanë tjenë pjestori të dëbës, kënarë dhe të konkludimi që shërbimi informativ i servis nga 1992 dhe 1996 kanë qenë një terë informativ. E kam pranu që kur në karo, u që ke, ka njësë me marë aksione, poshtë për dëmonë të koordinume, shumë kohë ke menu që jemë ka i bënd në polici radikale e vetë serve, të në një kohë ke menu tha që britanesë, sasi pjestartë qërbimit të vonë special që në Brigada 22 SAS, është ka i bënë këtë opcione. Mirë, po nga 1996, tani kanë njësë me rrjedhë informacionet me bëllak. Naim, krejt analizat e mija, për shembol, e dalin të historia rëfimeve që po e banë, CD-t që i ke, zera që i ke, informata që i ke, edhe plot tjerë, për shumë do dalim pasta edhe të rosti në zimblocës. Mos i keni përdorë krejt këto gjona me e shantazhu një një tjetërin, ju shuk të luftës? Jo, ka posa si tendenca. Materialin që kam, muna më thonë lirisht. Pse si a ke dhori Fatja Sharit, për shambull? Por nuk ka qenë probleme vesh të se jënë shumë të komplikume, do jënë edhe që asë jënë të kontrolume shumë materiale. Dikën kanë qenë 60 kg. Po. Mirë, po ka qenë shumë di shumë. Edhe një farë mënyre, për mos me shantazhu tani nesër njën një tjetërin. Edhe nuk e... Veç e keni shantazhu? Jo. Ha? Jo. Po, ashtë... Jo. Personalisht, ju garantaj me jetë... Po. Unë kam me të bindë që edhe ti e mirë me shantazhe. Ja. Po të garantaj me jetë që një jetë nuk e kumë shantazhu. Ashtë shantazh kur ti delë publikisht, publikisht edhe thu, që unë e kam jabon Kadri Veselit edhe ashtë më thot që të mazi në zemblatë. Ja, shkom thonë kështë. Ta kanë qitë gazetat? Ja, gazetat, nuk shumë është. Qa thot? Jo,
mos më detyroni më bu 500 herë mazi se në zemplotën. Mirë, por nuk ka qenë e adresume me emën në mbjamën, as të ashtim plasën. Edhe pse ashtim plasën... A kanë qitë? Ja, ja, nuk ashtë, e kam në gazetë, me vetë e kam. Edhe pse ashtim plasën, edhe ka Dreveselin, Recep Selimin, gjitha shok të luktës kryesor, i nxej përgjes për gjithë të kësi që ka ndohë në Kosovë. Une na ushtarë nuk kemë faj se këta nuk flasin me zvetë. Mirë, mirë, po ashtë shantazh që kjo deklaratë? Është tërheke vëmendjes, që me këthy kryt ka popli, ka ushtarë të gjurë. Po në qoftë se që tash në bisedë që jemi këtu në studia, në qoftë se ti din diçka për mu, për shembull, që kum vjell, jë morë me drogë, edhe ma ban mua, diçka më lej, mos fol se ta baj mazi se ati novinarit, ti ki dhona për gazetarë, për shembull, më ke thonë që kur i ke morë pjesëtor të shërbimit sekret serbë, edhe për rastin e prekozit, më ke thonë që ki dhona është një pseudonim novinarit. Ko dhona? Po. Ko të dhona? Po dhe kjo është shantazh, për shembull, kur ti nuk i ke qitë si ki... Kuj nga mi e qitë? Po ja, apo merë një pak mësim, shikone që a ban shërbimi i Eulexit. Shërbimi momental. A ti qitë i krejt deklaratat e Remzije Jupit, Begjet Pacullit, koa ditore në foqet parë, a bu këtën? Po. E aj, po ti qetë, po thot, ja fakt i kënështë. Ti, pëse si ke morë të analiza mja dërzu e prurve tu, edhe mi thonë x-i të y-lionet, rrë më s'fallë se që ku i. Po ju i në shkaktar të kretë kësoj të lovije që kini ba? Jo. Po. Unë pësëm që jo. Po se nështë ta një njeri që i ka bon shumë dam Kosovës, për shambullë sot ndështë ta drejton një medium Kosovë. Jo medium. Që ban halakom kretë opinionet. Jo medium, po ko në pushtet. Ase njerëzit ko në pushtet. More këta të pushtetit, hajde që s'pi dhe gjo kërkush, për shambullë. Po me gjumë e ashtë halo ma i fuqishëm se pushteti, në vend ku ka anarki. E di po gjithë me gjumë e përkrati këshmërë. Edhe fatkesisht pa ko me gjumë në Kosovë dhe gazetorë që janë për në varën, unë shpeshe thëmë, armata e shtotë bëtnurë është gazetorit. Fuqia e shtotë bëtnurë është gazetorit. Gazetorë hëllumëtusë, Kosovë a ko pak. Se edhe ato hëllumëtime kërbohen nuk qiten kur dohet, po qiten që pas nevoje politike. E mdullet e një temë interesante, the se gjdo me dyo me përkrau dikush edhe prapë në po këthejmë të qështja e punës e shantajit. Ti vetë ke deklaru për shembul, që ke qenë burim i informacionit të një gazete ditore në Kosovë, të gazetes Botasat. Për një qështje, një lami ka qenë. Una me derivatet naftës, edhe ka qenë përgjithsi rrëth Kosova Petrove. Okej. Se është shumë mjegullë e madhe, tonë e dim kush që ndërëm rrëpa Kosova Petrove. Edhe disa herë, kur kanë pas argumente, mirë po jo të marëm nga shërbimi për matë e fësërë, bëse ato tjera karakterë kanë pas, i kemë japë, i kemë thonë që kjo është e barë, që kjo është nëse dëmë publiko, nëse dëmë. Kur gjë kërkuj. Këto për shembol shërbimet e huja, përmorëm, cila do qoftë, ajtë përmorëm Amerikanta, Suedesa, a e kanë kuptu për shembul që një strukturë ma primitive e qëfar do shërbime, ma primitivja, në bazë të një regullë e është se ti kur e merë një informacion, prapë se prapë po themë, në që se je antarë, ke qenë pjestari një shërbimi, ti ke qenë i dytëru materialin, informacionin me e dhonë të e prorët e tu. Muna më thonë lirështje me vdekën e Ferkis, a i besim është venit dita ditës. Duke por një është që në kohën e Serbis kanë qenë pro-Serbë, dhe se që nëherë pas luftë, në ofrun nga të njerëzve tonë të luftës, unë nuk kam prit mirë nga as nga Omniki, as nga Serbija, as nga partijë që s'kam dëmonë levizet që s'kam përkëro luftën, po kam prit mirë nga njerëzit tonë. Dhe që në aspektin e besimit të vetë më ke thonë, saj përket onës komtare, onës komtare, më ke thonë që sa i beson vetës, i beson edhe kadri veselit, edhe ashtë më thonë që. Në këpuna të besimit, se zakonisht... Pëse si ke morë materialet, mi bon krejt palë, me... Oke, me nëllë i kopje për vete, por një kopje mi aqu kadri veselit, një kopje mi aqu ashtë më thonë që. Ka qenë ndishme. A? Ka qenë ndishme atë gjërë.
Për shembull, Gani Geci ka qenë në CD, kur dol CD-ja, ku na e ka qenë? Ai ka qenë kryeministri vendit. E di se ka qenë, po Rosti Ganis ka qenë tjetër sen. Pse tjetër sen? Rosti Allah ka më bën në CD, Allah ka më ka. E ka bë, po Rosti Ganis është në ngjarje tragjike që ka ndodhur. E po nuk jam pirsa që në Rosti doon unë më pasu. Po së mund me që se në që të gjona që ty t'i kanë dhonë, që ty t'i kanë dhonë ata, të gjona janë në arkivë, më s'dolëshin si vjetë, kanë me dolë vitin e arshëm. Më dajmë, kanë më hopë... Shpeshe për me antë i punën e dosje, po të thamë e ki gabim. Pse? Pse? Po të kalëzoj. Serbia, kur njerëzit që i ka këtu në pushtet, që i vynë, halo, nuk jep që të dosje. Ka mund zërë me legja jo, se së mund Serbia me hynë Union Evropian, asë Kosovo pa jo dosje. E di, po shi që punën, si përshkanë Macedoni, punën e dosje. Politikë po bëhet. Politikëve që kanë hopë. A mo politikë po bëhet. Ose është alternativa varianti ma i mirë i Sali Berishës me i kallë dosjet. Shpesh tuë që dosjet e UDB-s... Sola i ka kallë. Dosjet e UDB-s shpesh tuë që e në kallë. Po së mujnë më kallë se dosjet... Mirë, po nuk e në kallë. Ju, po edhe nuk mujnë se një pik, një kopje e atyre dosjev egziston në Ljubljanë, një egziston në Zagreb, një egziston në Sarajevë, në gjitha qendrat e Republikës... Po, sa ka qenë Federata Jugoslavisë, ashtu ka funksionu. Mirë, po, na i kam qenë të interesum, se të mos për vitër të dhëtëni. Vetëm, a dikua është... Se, për të jep edhe një dhënë, me 2 maj 1971, të hymja burkët Prishtinës, kanë qenë 2-3 prokurorë shqiptarë, dhe mamë prokurorët e parë shqiptarë, jenë dikë komplet arhivat e Oznës. Edhe njërin nga ata që i ka djekë ato, dhe mund që ka morë dhurën, 2-3 ditë i kanë djekë ato, me gazë këllë i thamë, me kam pru me kofër në vajë. Tha, kemi hi në struktura, bobe, babgjësh, e ta në djolli e kanë nërë, dhe mund e kanë strukturu shkjet në përshërbime të në pekuës Nikola Pashicit e dhe 1971. Mirë po dosjet e Kosovës janë bëvrat, dhirë, kemë pas mundësi si shërbim edhe si që qytetarë të Kosovës, mi po edhe se ushtarë të qëkës, e kemë pas një mundësi tartë me shfrytzu vitin 2000-2002. Dikush e ka shfrytzu pak, dikush heqë, sepse pjestarë të UDB-s, Serbis, që kanë qenë këtë aktive, kanë një këpë këtyve, u bo një organizimit të në, dojë qenë vranje, dëndre skavës, një pjesa Kosovëre u vendosë në Nishë, Nishë u vrajten në me veti, do mund 3-4 inspektore u vrajten për vendet punës, edhe aja ka qenë koha ma e artë që ke mujtë me depërtu të ta. Mirë, po, fatkesisht, është do shumë i kujdesu në konë. Mirë, do kalujem tash të një tim tjetër. Mu, personalisht, diri që tash së më ke bindë, nuk ke mujtë me mbindë, do me thonë, me këte që po e thu, që prej vdekjes të Ferkivë, të Ferkivë ka vdekë 99, e këtej, me sa unë po kuptoj, ma te për ke vepru shahën veti. Jo. Nuk ka qenë... Po përderi së si ke dhoj informatat, përderi së... Ja, informacione këna dhona. Ja, ja. Informacione më ke dhoj dhe mu, që ka zera, ka full filoni, po dokumentat s'ke ofru, dokumentat i ke që jashtë. Ha? Ja, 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 ja. Që të 60 kg. Pse s'mi jep mu, për shamull me bo liber? Pse ju. Ha? Pse ju, në të kam thonë publikisht që kena më punu në drejtim bashkë, publikisht, po të tamë edhe publikisht, po të kam thonë edhe kështu. Se o problemi që kam besim të ti, o du të me konë shumë i kujtesim. Nuk du më bëgjë gjëti, shtrikash, në ta persona. Unë i kuptoj njërëzit, i kuptoj dhunën, i kuptoj kur të rejë pesa vojt, dina këshëm, janë ndrimi tjetër, edhe shkiqare pa furë. Mi për nuk i kuptoj njërëzit që ka shku një rëvëllënëtare, edhe i kanë dëmtu. Si të mos, i kanë qenë të ndresu me dëmtu krajën e luftës, temelin e rëqë. Mirë, do kalujem të një temë tjetër. Ju keni qenë dëshmitar, njeri prej dëshmitarve në rostin Blaca. Po. Në zin Blaca. Po. E, po më interesan, si erdi përgaditja, kush ta mundsoj, ose kush të tha, ose qysh të erdi ideja me shku me vizitu në zin Blaca në shtetë? E, tash... Se u do një video shumë interesante. Po, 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 nuk përishpuna e, mune... Si kam jetë tjetër, të mon.
Po, mas pori, kur ka dolë në Zimbloca, për rëtë por, mu në ka orë si shaka ja. Ka dolë, e ka prezentu vetën si pjestar shërbimit informativ, e ka vroj bërsh këllë kërë. I bërsh këllë kërë që i ka qenë njëri u dëbës, da është i mirë ndarë, që i dëbës, mirë po, na nuk e kemë vroj, na e kemë lëshu, se kemë nu që është shumë i vlefshëm. Personalisht, une e kumë këshilu, me marë grunë, edhe në djole ka posë, edhe këmë thonë shokës e vë se me trune, ke punu në dëbë, ku me ditë ka në këtë dëmtu, po ta putë kësh në i plëmë në i mëromje, kështë që me rëgrunë, edhe fëmi, shokës e vënë për e 2-3 vjetë, që të cëvënë gjakra tani, mund është më këthinë kësë vë. Edhe më ka ra si shak, një farmyre si lojë tradicije, unë këmë tentu 8 mujtët me taku këtë veselin. Kemë shku në kek disa herë, e ka një djallë të mizës, 7-8 herë me një drejtër të kekut, e kemë taku edhe këmë dashë më taku me këtë veselin, mes me më ka interesu, a që kërë person i juve, asë është. Për në Zimbllatë. Por në Zimbllatë, sepse kërë ka përmenën emrin Seiko, mu më ka përpuhë me diska tjetër, me nëjë raport që këmë po dhe ma heret. Mirë po, në ato raporte, edhe pse nashtaj nëjë kush ka pritë që më konë emni në Zimbllatë, nuk ka qenë. Edhe e kam një parim që hasëm familiar me pas, nëse nuk e ka, nuk ja thëmë. Mirë po kadria në familjë më ka injoru. Atëherë, ka kontaktu policia e Ulekësit. Edhe ti tani si shqiptar je ilnu pse të ka injoru, a? Jo, jam ilnu, po tani vasi smujta me gjithë vërtetën nga ona dëmonë. Si pas logikës tonë, për shembol e bjenë që unë me dollë edhe me e sho me kritiku për ditë Kryeministrin e Kosovës se që 2 vjetë së më ka taku, krejt kolegët e mi i takon, mu së më takon. Ti po thu që për shkak të injorimit, tani e prek në kadri veselin. Jo, tani policia e Ulekësit më ka morë mu në pytje, sepse është një intervjis në 2008, a dollë në Zimbllatë. Në Gjermani është, dhe më media Gjermani ka delë, ku folet që njërin dhe rata njerëzit e UDB-s, që u vra mas një kuhe, ka morë në bisetë informative unë. Edhe atëherë kom bisedu me një hetus Amerikan, edhe kom thonë që sa është i besushëm kënë njëri. Ka thonë, diska i besojmë, diska ju. Ka atë të vërteta, mirë po ka herë edhe është ka folje shablonike, me të ndëgjumë. Kom thonë, a ka mundësi me taku unë, ka thonë po. Edhe kur kam shkuar të, ka thonë, dajmë, që që, mbrojtja jashtëne, është e mbrojtur me kamera, është punë e jona. Objekti mbrëmshëm. Kemë zona që inqezuar nga vetë bloca, mirë po nuk kemë kamera të në. Edhe kam shku këmë bisedu. Të kujtë në janë ato kamera mbrëna? Në së kryjtë blocës nuk janë, o asë të ulekësit jetë. Të ulekësit mund në më thonë zyrtarishë nuk janë. Veç atë ka thonë pas taj Salustro, me një prokuror tjetër që kanë informacion, po emrin së ta kanë dhonë që janë kamerat një mediumit? Po, jeve Salustrë, po shumë byrime tjera, edhe policisë ndërkomtare që në të, e thujnë që nasim blotë apo në trektime, këse me këse gjerë është. Në mëndë, i shetë intervjistë ato? I shetë, i shetë. Ta shpëtë me ta marrë një shambull, kjo është një dekrat që dhonë të prokurori. Dekrat e jame, zyrtare. Fakti kesh me lesh, mu nuk më takon me posta. Edhe e ku marrë mjërë, jo lizurë, që që ka marrë gazeta edhe me publikim. Ko adeture, që po i mërë të? Po, edhe me publikim në sojtë, tani ma ka reziku familjen, se daj familjes tamë, tani ka posë. Vetë mirë, këte deklarat, a e ke dhënë ti? Po. Për që ne atë të regoj diska, atë garantoj, po të thotë këtu Salustrë ka qenë prokurore. Po, se tani unë rrugë prokurori. Vetë unë po të garantoj me qenë se Salustrë është prokurori italian. Po. Edhe që ta kontakte tua qëto që i ke Amerikanë, Gjermanë, Britanezë. Që ta dishti zotin a em, që ata e kanë bërë shkeljen matë modhe ligjore, sepse gjdo intervjis që bëhet me cilin do qytetarë të botës, puna e parë është raporti i dërzohet një kopje bashkë intervjistusit. Dhe këta i mojnë në raporte... Mu nuk më kërja këto, unë e ku marrë mënyrë ilegale, dhe më nga... Po ashtu nga një... Po, kjo këshilli jonë për mbrojtje në drejtavë të njerivët, edhe avukati poplit, dhe më thonë institucionet që i mbrojnë drejtavë të njerivët, asë njerë nuk kanë reagu për gjënë atila.
ka histori shumë matrona në Kosovë që s'ka... Po shere këtira, po dhe më kësoj dekrate, më ka sulmu familja me granata dure dhe kam morë cindra kërshnime elektronike për vdekje. Pse qakon këtë raport që su dojnë? Bash asë gjohit. Veç intervista është bon lidhur me fare dhe ngoshin? Apo për blocën komplet, grupin e blocës? Për grupin e blocës, për shikun, për mu, në përgjësi edhe qatë do qovë që ka qenë atë, i shkrum, që është i shkrum, o thonë edhe në gjikot, po si duket nazim blocën edhe ata shukët e tina, mrapa tina, nuk e ka kënoqë aja që akum thonë në gjikot qërpë. Mirë, shkove të nazime, atje... Shkove të nazime, edhe në gjatë bisjetës me Hetusin, dërkomtar, i kom thonë që... A pranoj nazime, se aj duhet me pranu... Ose jo, ose jo. Edhe gjatë bisjetëve, i kom thonë që duhet me provoku, me ja për emna të trillu, më rast të trillu, me se nuk muna me shku të nazim vloca, me thonë që unë jam shoki Recep Selimit, ose që përfolje të... edhe pse i ka 50 vjet një fjallë se kemë folë, ose me thonë që që ki këtë rëvesirë të Hashim Thaçit, edhe më shku me asë fjallori, dhe më unë lafdus për atë. Kam shku me fjallori provokativ, Hetusit dhe më unë, ndërkëmtari, këmë thonë, a mundet më përdur biseda jeme, mrena objektit, si provë gjysyre. Ka thonë, absolutikisht i jo. Edhe këto ma ka thonë edhe prokurije. Speciale... Sigurisht që ju, se incizimi privat, dhe më thonë, së mund përdoret provë para gjithë. E kom ditë që i po incizohet, që ma kanë të rjekë vrejten. Plus, gjatë në kemë një aparat që nga të rëgën gjdo pisjet që bëhet, nëse incizohet, në jepë një signal që... Edhe, mirë po, ka qenë bisjet provokuse, nuk jem shku me dëmtu procesin e blocës, që tash po dolin të lë... Nuk um ka që kadrë veselit e... Nuk um ka që asazim syla. Kam shku për vetëmen qëllim, me ditë, me gjithë, a është kë vrasëse i vërtit i bërshplëkoqit, kushe ka orë nu, me vra një përsen që me pasdosht në qykëherë. Me pasdosht edhe shërbimi informativi Kosovës, e kërë vra një miherë. Qa, e, mirë... Kam qenë tri herë atë, normalisht që të njerëzit bastisën kërën, unë nuk jam bastisë kërë. Kemë edhe na, fotografime të mbranshme, objekteve, dosjeve... Po s'ke posë pëse më basti se këta shefat e mëdhaj, do me thonë, të kanë dhole e më shku? Po, edhe... E shku i përgatit, edhe shefat e mëdhaj e kanë mendimin, edhe janë, që tash përbohet shumë edhe propagandë edhe ndaj Salusës, kur e këmë taku këtë person, fillem, ka thonë, ne jem, jem të interesu me ditë, vetëm të vërtetën. Kur gjë tjetër. Se tash, zakonisht neve, kur jemi na vetë prej ndjekjes penale, zakonisht këshyrum na më dolë patriota, e atë prokurorin me bo që është për sërbë. Të hujtë s'kanë këtu heqë, fajnë këtë pikë, se na jemë këna bo lukë, deklaroaj kënej, deklaroaj. Vec, a dikue kanë hongër karamelin, shumë njerëz në Kosovë, s'po du me i thome emra. Këta njerëz kanë mendu që e u lekësi, Bërësia ndërkomtore funksionën si udba. Në qëfar kupte? E, po këtu ashtë e mira e Zotit që këta nuk funksionojnë si udba serve, se këta kanë mendu, shkoj unë i foli dy lofe për Naimin me të nime, këta i hynë qytek Naimit, bam, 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 edhe të anë Naimi qëtë edhe 200 lofe tjera. Jo... Po të hujtë shëqër hungarë dhe si hynë kërkuj, veç me qefë, kush kulte ta... Më fillem i kumë besu blotës shumë, të më honë, për dëjmë na nuk i kumë besu, asë atër, si besu esët, thot që ka qenë pjestori i shikët, nuk e din ku është gjyëgja shikët, nuk e din ku e ka posa së fletërën, dhe mon, shefi i shikët, se din asë një përsen që ka përnu atër, se din ku është dera, ku është kompjuteri, ku në konë libra, absolutit këtë. E akuzën shikën që ka qenë skuadrë e vraseve, që ka do të fërë thujza skuadrën e përshkatimeve, ka akuzën azemsyllën, në kohën kur kjo e ka vra, se pas tina i bërshplëkosin, ka qenë Ministri Mbrojtjes, kërkun në bot, nuk ka Ministri Mbrojtjes, i shefi, i shtabojt përgjeshëm, njëri ma i fuqeshëm, më konë pjestar i thjesht, edhe mëzatet me një përstën që se kanë gjurë, nëse përpora kohë, mëzatet me të njërëti që ndështa me i qitën shosh, mirë dalën bashkëntor të dëbët që kam pasë regullim e leje dhe i në 89. Mirë, a ke
A ke dëgju, për shembol, ose atë duket ty në bazë të analizave të sotme, Bloca në duket që vete ka pranu që ka qenë Nish, ka qenë Sërbi, ka qenë Kroaci. Bloca është shumë i mjegullaf në atë, në këmë pas informacionit që ka qenë këj jashtë. Po edhe aje ka pranu? Informacionit jënë kontradiktore, nuk jënë akoma të verifikush, në mirë, po këmë pas informacionit që ka qenë në Sërbi, këmë pas informacionit që ka pas ta kemë një pjesëtar të DB-së, që nuk po du me përmanë së shqiptar, që ndoshta dhe së dështë aktiv. Fullet e verzionet ndryshme, kemi informacionet që në Zimbloca ju ka lyp edhe sërbëve, qytetarëve sërbë, pare, për mjë gjithë kufumët e oficirave, kolegje që ja favrohë që kërë. Dëmonë, ko, ose të dhona, ko, atë kësish ko. Mirë, e ke atë ka shku pastaj ty publikimi jo, i bisedes me Bloca? Jo, absu, këtë biseda kërë në qizdu, unë e këmë ditë që kërë në qizdu. Edhe im shku që më full gjithë qka që mësë me ditë në fund fundit, asë qa është e vërtit, asë qa nuk është e vërtit. Isak muslim për në përme, unë e kam shëtë. Isak e ti që e kuptëm për çka u boja besedë dhe më orë në teren tem edhe isak e përmenen në tem njëtin aspekt lirisht. Se ato jenë biseda provokative, se në fundit tome për në interesen me gjithë një të vërtit. Mirë po, nuk më ka shëku mu, absolutisht, asë një të rëvë publikimi. Mu më ka shëku guximi me publiku një video, një bisedë kafe, qajave, në televizionet. Në cilat medjume kanë publikuar? Krejt e kanë qitë. Kush krejt? Për të këja se ka qitë? Këtë vëja e ka qitë. Po. Këtë vëja më ka kontaktu, këmë thonë është incizimi legal. A janë ato biseda për politiqarë të vërtita, këmë thonë ju, për më funfunit, shko vetë në nëzëm lasë në nërës, mëse jo ka shtita. Klani e ka qitë, kështë jo ka qudi kështë indeks në lajnë, po nuk prisha e punë. Mirë po, guximi i një publikimi, një personi, që është i vetë akuzumë për vrasin, rruat për 20 poletve. Edhe publikimi, dëmonë, qënë letër kërministët Kosovës, e publikuin. Kjo është diska si nuk i vjen i ramirë. Edhe fatkesisht, ashtu është. Gjera dhëtë me pritë dhe i më fëndë. Mirë këtë që ashtu që është delë. Se publikimi kësoj i kasete ka qenë linqë, si për mu, si për familje të më. Familjen, ashtu së kësë e këmë posë të rezikume, se të kam të rezikume 1 milion herë. 100 thire i këmë posë fëllë, 100 thire tjera i këmë posë mos fëllë. Ka posë thire edhe për partive politike. Êshtë mirë me dollë në skenë, e di që mund është me dridhë Kosovë, po më thonë nuk kam hi në këtë punë për me dridhë kërkanë, mirë po kam hi në këtë punë për me gjithë një të vërtit vogël. Po këthejemi te rasti i publikimit të vjedës. Ato ka qenë një skenari. Kër kam dollë adit nga gjykata, dhe mon e pe e këto, unë e këmë përgjithë prokurorës, qam ka pytë, i këmë përgjithë. Kur gjithë s'ka posë, asë shtesë, asë mungesë për ato që a ka qenë këtë. Dikur si duket ka pritë që ato më qenë proceset reja. Mirë po, prokurorja, i kanë tërshu për rastin e vetë. Edhe kësi kanë dollë një gazetarë, nuk po du mi atë si kërëme. Mirë po, bukur shoki në Zimbabës. Edhe më kanë dollë, tha të pëmbronë shikën. Tha shpëse, tha se je kërëb, dëmonë, përgjizje kontradiktore. Thashtë, jo, thashtë, unë ato që apëm për, që ashtë e shkru me që të, që apëm pytë për përgjegjënë. Thashtë, nëse ty t'ja të gjegë, me vetë nëjësem. Pas më që ti me falë. Po në prokurorë, edhe hajtë e pëtëm. Me falë. Ta një që ka ndodhë. E thaj në diska interesant, po e mbru në shikun, po e mbru në shikun. Po, pëse ti thëjshë po, edhe e mbru i shikun, po nuk i mbru i vrasjet. Absolut Këtë qenë të pjestori shikut atë këshorë tërë pa? Jo, jo, nuk e... Për qka ma... E njëti përsën... Se po bëhet luft ka që modhe kunder shikut, e udmen se përmen kërkush? Se përmen se është... është kampanje. Une jam, personalisht, nuk tham që njerëzit e shikut, nëj njeri shikut nuk avro njerëz. Nuk muna më thonë kur.
kemë rast për shembull në 2001-ën, 2002-ën. Në Pallau edhe ushtorët amerikanë bojnë marrina në Afganistan, vrosje, poshtërsie, ushtorët gjermane, suedeze, andaj kanë bënë 1 milion poshtërsie krime në Kosovë. Absolutisht ashtu është. Po, mirë, nuk akuzohet në shtetë, në ushtri, në shërbim, a ullëtan. E di, po është... Na i vrajtën në Rumund, tre djemë këto me disë sheshit. Po, kam qenë në aty prezent, kërëm vro. Prandaj, une ti e kuptan pëse po bëhet kjo luft, për shemë, dhe shiku, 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 shiku. Une e kuptaj se gjatë takimit të Blacën, Blacën ka prezentu 2-3 herë, që u taku me një publicis një orë, edhe ka dosht me më taku me ta, nuk kam premur që, këmë muna me taku me ta kur dojnë. Gazetari që më ka provoku mas gjykimit, dhe më një njështë gazetar mas 3-4 dite, po më bën një pytje, a ke përnu një agjensi e qeveritare që u morë me shpionazh në Shqipëri, e Shqipëris këtë, ashtë po, po aja është vitin në 2007, ashtë në mars, e në prill, në maj, ashtë është një muaj gjysë, ja ku më bëhë verifikimin e 2-3 informacione. Ora s'ko morë për t'ilu, thash shqiptarë, shqipnis janë, thash përgjithsijën krejtë shërbimit informatëve Shqipëris, shtofi t'ilu një, thash edhe qakot keqe, tha këtë ditë që këta operacitën se pjestor t'a ikut, thash i jo, së që është të vërteta ja, pa që ato se t'ilu një jo, tha pëtën që pëdënohet një përsen, tha për prostitucion, thash për në dënohet ja po t'hojrën, thash që ko lidhe ja në 2007, Tash edhe pëse se unë vetet e para 2 mujë, para 3 mujë, po unë vetet e mas gjukimi. Edhe njëherë, po të pësë, a mendon që krejtë ato dhona që i kej, ato informacione që i kej? Nuk jam dhe qënë që i kam informacione, ka dhe njerëzi që në gjë, shokë të unë që i kanë informacione. Mirë dhe, po në ty po të pësë, ata shokë të unë së mujë me pytë me gjithë, po ty... Jo, mundë me të gjithë. Ty po të pësë, a mendon që duhet me hapë dosjet, si kur i hapen Gjermant me ditë kushtosjen, me Stasin? Mendoj, po kjo që ka mënë është një 2-3%. Mirë dhe? Mirë, po nuk duhet më shfrytzu, duhet me ditë kohën kur më hapë, nuk duhet më shfrytzu politikisht. Se ta shumë pesho, shpesher në takime këtë me njerëzit, jo këta të pushtetit. Me u dhe bënë, kam përnu edhe të pushtetit, sëtë që jëmë, da i përsh, mirë po edhe të opozitës. Që dhe masë ta që kanë qenë në përlidhe komunitë edhe, ta në dimë që shkanë mujtë me arritë sukses me konë në pozicione për para komuniste, për pa pas lidhe me dhe bënë, për në për mundë. Dhe ma nuk është... Sidomos kjo lakmija e pareve, zbulimi i kësoj dosjes, rëfimi e Remzie Jupit me Bezjet Pacullin, këta që kanë lypë 3.6 milion, 4 milion për grandin. Po, e di atë afirë, është afirë e vjetër, nuk është e sukër. Po, mirë, po, që në konkluzion, si këta njerëz paren e kanë zëtë, e kanë Bibel, e kanë Kuran. Mi lajmë... E lajke po tonë janë bashkë. Mi lajmë mu para 4-5 vjetë. Pozit e opozit bashkë. Para 4-5 vjetë, dikush nga politika, nga frushtacin mjërë, nëse jepi të dhona, kompromituse për kërëministrën e Kosovës sotë. Mirë, po, s'kam prënu asë atëherë, se s'kam që kompromitej, dhe kështë i kompromiton vetë vetëm. Edhe asë nuk kam prënu, asë nuk pranej sotë me hina se lojnës. Këtë lojna nuk bohen për qef asë naimit, asë kërëministrën, mirë, po asë atina që ka afru pare. Këtë është me gjithë një mes të artë, musë mu dëmtu njerëzit, mirë, po, mu dalu, i mirë edhe i keqë. Pytja ime në fund është, e ndin vetën pas krejt këtyre deklaratave ti dhe familja jote, e ndin vetën të kërcnum? Të kërcnum jemi, para 4-5 muaj më ka sulmu familja me granatë dorë, ka marrë cindra kërcnime. Personalisht, më mëtut nuk mund të kërkush, nuk kam hi këtë punë, asë më bo pare, asë më bo eme, kam hi vetëm për të ati nderit që kom pasë më konë ushtari i qytetit. Musë me posë 90% familje në jashtë, të mojë në Zvicër, në Gjermani. Unë është dashë me... Ja me bo santarë, që është përthu. Ja mu ju shtitë në i kujna këtë. Ja mu shku mu bo rektore në i kujna. Njërë, veç s'kom janë në njëri idealist. Për shumë, për mu herojt matë mëdhaj janë. A din ti që është mbi njëri, a i njëri që e vredë vejten, e nuk pranon me hynë pisleqe.
Po... Edhe pse te na thojnë që është ligësi me vro veten, a? Jo, nuk ka ligësi. Po që është heroizmi ma i madhë që ti... E di, po aja është një dhimbje që do të me ndu me që gjithë në kohë. Ja, po thumë i ka ndo 700.000 euro me kontrëmi tu. Nuk më ndosh me hinë. E pra? Edhe, jo 700.000, po me pas japë, 7 milion. Të japën kretë Kosovën se është të pamundër. A këndë gju që shërbimi i sekret sërbë? I ka dhënë 2 milion e gjysë, për shembull më kriju afera e shpisë dverdhë. Po vetëm për me mjëllë fakte. Mjëllë e a fakte është, mi dajmë kështë, në atë kohë, shërbimi informativë sërbë, që pas informacioni që kemi nga vetë, një pjestori ju dëbës, që është aktivë sërbë. Unë me ta thonë amë, po jo në televizion. I ka japë 400.000 dolarë në atë kohë, vetëm me mjëllë fakte, rrëth shpisë dverdhë. Kam posë shumë probleme, një pjesë, aja pjesë është shumë e izolume, ta një më shku në atë katonë, ose në katunët e Shqipërisë, një njëri pa në gjafshëm, kanë këqyrë me dretë njerëzit Shqipërisë, për këthyës, të Kosovës, është ka zënë e farë, vëlla kamë. Mirë po, është ljoje e pareve. Mirë po, zdo me thonë që nesër, sërbë, nuk kanë ma gjithë edhe një ushtorë të qëkës, që është i ljohatëshëm, ose që është në pozitë mjë rushme, që mi thonë, të japëm 100.000 euro, të japëm një pasë është biometrik, shko ku dush, ku në ku dush. Po se ta mbrojmë identitetin? Po së ku rasti i para 2-3 ditë që a ju është rast maj vjetër, po i publikum për atë rikatë ditë. Se akcenti tina është reshevar, ose i kumanovit. Na im falimderit shumë për këtë rrëfim. Falimderit që keni pranu me orë dhe me edhon verzionin tanë për herë të parë në televizion. Milajmë një dësen që akumë thonë, jam të ndi me mbulu me dokumenta, me donat sakta është. Njëre shkonë që më punu që është dojë. Drejtësia në Kosovë është ka që blënë. Mediat Kosovë, kështë aposë me atë regretën, më posë shumë kujdesë që po vojnë. Sepse pe rizikojë njëzët nevojë e pa nevojë. Tonë përdojmë e ditë në një dëvërtet. Përdojmë e ditë një dëvërtet, jo dy. Tash nëse një person hinë lojna në media, po rizikojën jetët e njëzët pa kërfa nevojë. Okej, fëndirit shumë.